Fillimisht përshëndes kolegen time Neda Xhelili, mëngjes Neda. Mëngjes Denis, mëngjes dhe gjithë shikuesve. Do të vazhdojmë të jemi edhe sot bashkë me Reza Dielli deri në orën 11 si çdo ditë në transmetim direkt. Do të fillojmë njëherë me temat apo jo Denis? Po, dhe sot kemi të ftuar një prej përfaqësuesve e atyre partive të cilat janë pjesë e regjistrit ose të regjistrimit tashmë për zgjedhjet 18 qershorit me pikpyetjen e madhe nëse nesër do të kenë mundësi të shkojnë në zgjedhje duke pritur pikërisht vendimarrjen e kolegjit zgjedhor apo jo. Pra, do të jetë 18 qershori edhe për këto parti të reja që janë regjistruar apo jo, do ta zbulojmë nesër. Megjithatë, për të parë se si e perceptojnë ata krizën politike aktuale dhe vendimarrjen qasjen që ka në raport me zgjedhjet, ne kemi ftuar përfaqësuesin e sfidës, zotin Medlir Mema. Përshëndetje, mirë se erdhe. Mëngjes. Mirëmëngjes. Faleminderit që jeni këtu zotin Mema. Ju duket e drejtë që kjo çështje e të vajturit apo jo në zgjedhje tashmë ka mbetur domeni dy partive të mëdha, si të mazhorancës dhe opozitës? Nuk më duket e drejtë fakti që populli shqiptar, qytetarët shqiptarë i cili duhet të marrë një vendim në 18 qershor, të vazhdojë të shkojë sa majtë sa djathtës, që do ta bëjmë, nuk ta bëjmë. Në aspektin kushtetues është e qartë që 18 qershori është data e votimit dhe për ne të paktën si sfida për Shqipërinë kjo është e mbyllur. Ne jemi me sy hapur e kuptojmë shumë mirë që mund të kesh shtrembrime të vullnetit popullor, të qytetarëve dhe gjithçka tjetër, por përfundimisht është në dorën e qytetarëve se çfarë duhet të ndodhë. Edhe mendoj që gjithë kjo krizë politike, në fakt që pastaj kalon edhe krizë ekonomike, sepse ndikon mungesë stabiliteti politik, është diçka që për cilën Shqipëria nuk ka nevojë, është diçka e cila është artificiale, të them të vërtetën, edhe nëse ka një forcë politike që duhet jetë atje duke protestuar në lidhje me numërimin elektronik ose madje dhe votimin elektronik, që do ishte idealja, do të jemi ne. Megjithatë realiteti është ky, dhe ne luajmë sipas këtyre rregullave të lojës që ekzistojnë tani, dhe besoj që të gjithë tjerë përfshirë këtu edhe ndërkombëtarët duhet të luajnë sipas këtyre rregullave. Kjo ardhje dhe largim themi i ndërkombëtarëve njëri mbas tjetrit, thjesht krijon edhe përshkallëzon edhe krizën e mëtej. Sepse në fakt i sinjalizon partive politike të ndryshme, sot mund të jetë djata, nesër mund të jetë majta, tani ose në të ardhmen, që në fakt dëgjoj se mund të krijosh ngërçe politike të tilla, ne do t'ju dëgjojmë ju, ndonse ju nuk do të luni sipas rregullave politike. Unë e përmenda që në nisje që ju jeni me padurim në pritje edhe të vendimarrjes nesër, e cila mund ta spostojë 18 qershorin, pra nëse kolegji jep të drejtë palesankimuese për listat e kandidatëve, nuk do të ketë zgjedhje në 18 qershor. Ju si e prisni këtë vendimarrje? Unë pres në fakt që vendimi i kolegjit, nëse do të një vendim ligjor, do të qëndrojë, si thosh besnik dhe asaj që është logjike dhe pritet nga gjithë qytetarët shqiptar që zgjedhjet janë me 18 qershor. Nëse është një vendim tjetër, do të jetë një vendim politik, nuk do të jetë një vendim ligjor. Ju keni patur dilemë për datën 28 apo 29? Kujtoj që përfaqësuesi juaj Gjergj Bojaxhi që kam përshtypjen që në orët e paraditës e dorëzoi listën duke mos pritur mbrëmjen. Po a ekzistonte vërtet kjo dilema 28-29? Absolutisht. Ne kemi muaj që përgatitemi në lidhje me dorëzimin e emrave të kandidatëve. Këto emra në fakt kishin mbaruar një ditë përpara, por ne do të mund të ishte edhe mundur. Pse nuk i dorëzohet me 28 për shembull ju? 28. Rrethanat themi në zyrë, ndoshta për të kopsitur çdo element që të jemi të qartë, siç kanë ndar raportet, është lista jonë është lista më e pastër, më e rregullt, pas një problematik në aspektin e kriminalitetit, ndryshe nga çdo parti tjetër që ka dorëzuar këto lista, dhe i munduar që çdo gjë ta bëjmë sipas rregullorëve. Por ne në fakt procesi ka qenë më i gjatë se partitë tjera politike, sepse ne kemi pasur demokraci të brendshme. Pra, renditja e emrave dhe përmbajtja e emrave të kandidatëve për deputet ka qenë e votuar nga vetë anëtarët e partisë. Dhe si tillë atëherë ka pasur edhe themi ngadalësim gjatë procesit rrugës. Nuk kemi qenë një ose dy persona në mes senatës që ka vendosur kush janë listat, por to kanë qenë anëtarët e vetë sfidës në bazë të parimit një anëtar, një vot, që kanë pasur votuar dhe lista e kandidatëve. Ne i kemi marrë këto të dhëna, i kemi renditur këto të dhëna, janë vërtetuar brenda proceseve, si thua, brenda komisioneve përkatëse të sfidës, dhe pastaj një ditë më vonë janë dorëzuar jo vetëm Gjergji, që është në krye të listës, por dhe i cili është votuar në krye të listës nga vetë anëtarët, jo sepse e mbroi veten e tij, sepse se ka atë mundësi ta bëjë. Dhe atëherë pastaj është dorëzuar sipas rregullores, sipas asaj që ishte komunikuar nga shteti shqiptar, për të
përdorzuar edhe këtë listë përfundimtare. Nga jo nuk ka asnjë pikë dyshimi, si thash, për sa i përket mendimit tonë është nëse do të merr një vendim ndryshe nga ai që është menduar tani, do të jetë një vendim politik dhe jo ligjor. Pra juve jeni gati për 18 qershorin për ne jemi gati për 18 qershorin. Ne jemi gati që t'i ofrojmë ofertën tonë politike temi qytetarë shqiptarë, sepse është ajo ofertë që ata ofrojnë. Ne nuk kemi krijuar një mandat ose një platformë politike që shkon përtej temi interes qytetarë. Ne reflektojmë shqetësimet, dëshirat, anket e qytetarëve. Nëse mund të them këtu diçka shumë të shkurtër është që po thoya pak më parë që kjo krizë politike nuk është e nevojshme, nuk na duhet. Në fakt, Shqipëria ka kriza. Ka krizë mirëbesimi në administratë, ka krizë sociale, ka krizë demografike, për shkak të imigracionit dhe lidhjeve të pakta, ka krizë ekonomike dhe së fundi ka edhe krizë politike. Këto janë kriza strukturore. Të shtojmë mbi këto kriza edhe këtë aspekt të një krize artificiale politike nuk është e nevojshme. Po, në qoftë do të referoheshim krizës aktuale dhe momentit në cilin ne ndodhemi ku dhe vetë ndërkombëtarët kanë duart e tyre, le të themi, si Shtetet e Bashkuara ashtu edhe përfaqësuesit e Bashkimit Evropian. Ju keni një gjykim për paketën McAllister? Paketë e cila u duk sikur në fillim u pranua dhe nga opozita e cila është në çadër, më pas shohim që përsëri ka arsye të tjera. Është mjaftueshme kjo paketë për zgjidhjen e krizës? Në terma ekonomik, është një term në anglisht quhet moral hazard, që reflekton pak a shumë se çfarë ndodh nëse gjithmonë i jep një përshkallëzim temi ose e zgjat afatin e shtyn afatin. Edhe siç thash, faktorët politik në Shqipëri tash i është dhënë një mënyrë, një metodë për të refuzuar në të ardhmen për të hyrë në fushat elektorale, në zgjedhje. Edhe paketa McAllister sigurisht ofron një lloj alternativë ndaj së dyjave. Dhe deri tani kanë folur pak për një krizë artificiale, që mos keq kuptohen. Kjo nuk është një krizë e sjellur nga Partia Demokratike dhe aleat e saj vetëm. Ato mbajnë një pjesë përgjegjësisë, pjesa tjetër është e qeverisë. Por ne çfarë lloj deri për sa kohë që qëndron strukturës kushtetuese, çdo paketë është e pranueshme. Por unë nuk shoh tani se si është mundur, përveç se me një vendim të jashtëzakonshëm të parlamentit shqiptar, që t'i qëndrojmë edhe t'i qëndrojmë pranë kushtetutës së Shqipërisë. Me gjithë problemet që ajo ka, ne si sfida ka alternative e saj ofron ndryshimet e kushtetutës në të ardhmen, por tani prani do të qëndrojmë besnik kësaj kushtetuse. Unë nuk mendoj që në këto kushte sot mund t'i qëndrojmë besnik edhe kushtetutës, edhe zgjedhjeve të 18 qershorit, edhe paketës McAllister. Ja, ato nuk shkojnë në një linjë, se nëse do shkohet e paketa, do ndryshohet kushtetuta, kështu që do ketë shumë gjëra. Kjo mund të bëhet me një akt të jashtëzakonshëm të parlamentit ndoshta. Unë doja t'ju pyesja ju, keni një, le të themi, jeni gati për të kuptuar ligjërisht si shkon çështja nëse kolegji e hedh poshtë 18 qershorin? Çfarë ndodh më pas në aspektet juridik? Kush e vendos datën e re të zgjedhjeve? Është KQZ, është presidenti? Jeni të përgatitur edhe për këtë situatë? Ne jemi të përgatitur për të vënë ofertën tonë politike para popullit shqiptar. Sepse kjo është me 18 qershor, 18 korrik apo 18 tetor, ne jemi gjithmonë të gatshëm në sensin e saj që nuk ndruhemi. E qartë. Pra pavarësisht se kur do bëhet zgjedhjet, ju nuk ndikoheni nga vendimarrja e partive. Ne sigurisht shqetësimin kryesor në këtë kemi transmetuar në fakt edhe ndërkombëtarëve. Shqetësimin kryesor është mesazhi që ne i dërgojmë popullit shqiptar. Çfarë jemi duke i thënë atyre? Që në fakt ne i shpërblejmë nëpërmjet shtyrjes të votës ose këtyre marrëveshjeve të midis dy partive ose dy aleancave kryesore me këtë lloj ose me shtyrje ose me koncesione. Ky është problemi kryesor në këtë rast. Nuk është problemi se kemi zgjedhje në një qershor, në korrik ose në shtator. Ideja në fakt e zgjedhjeve në korrik, nuk e di sa vetë do të votojnë, do të jetë ndoshta votimi më i ulët që ekziston në historinë e Shqipërisë, sepse në korrik shumica e shqiptarëve janë në plazh, e qartë, dhe nuk janë këtu. Pra, thjesht në aspektin logjistik kjo nuk ka sens. Nëse bëhet fjalë pastaj për një shtyrje në shtator, tetor, se ne jemi për qershorin, por atëherë le të mos bëhet kjo shtyrje pa atëherë për pjesë të kësaj reformë gjithashtu edhe votimin elektronik të votës. Sepse nëse do bëjmë sakrifica të tilla, nëse do shkelet kushtetuta, nëse do bëhen gjithë të tjerat, të bëhet për diçka të mirë. Por parimisht dhe përfundimisht ne jemi për qëndrimin besnik
të 18 qershorit, e qartë. Në qësë do flasim për të bërit opozitë, shpesher kur merren analizë situatat politike në cilat Shqipëria ditë pas dite, le të themi, i ka shumë të ndezura, është diskutuar dhe krijimi një opozite të re, ku është diskutuar dhe emri i sfidës. Ju mendoni që tashmë mënyra që po përdor Partia Demokratike për të bërë opozitë është e vjetë dhe shqiptarët kanë nevojë për një tjetër alternativë? Unë mendoj që çdo zë opozitar, në çfarë lloj mënyre, përfshira jo i PD-s, është një zë i nevojshëm për forcimin e demokracisë. Unë mos jemi dakord temi me një vendim, unë nuk e shikoj në aspektin politik, aspektin strategjik të vendimit të Partisë Demokratike, nuk kuptoj të arean dhe saj. Nuk besoj që shumica e demokratëve të Partisë Demokratike, antarëve sa e kuptojnë pikërisht vendimin e zotit Basha, por kjo është për ta përzgjedhur. Unë mendoj që përfundimisht çdo zë opozitar është rëndësishëm. Ne kemi të bërë të qartë në statutin e sfidës, të pranuar nga gjithë antarët e sfidës, që ne do të jemi në opozit për që në vitin 2017 nuk do të kemi asnjë aleancë, as qeveritare ose opozitare me të tjerët, por kjo nuk do të thotë që nuk të bashkëpunojmë për të promovuar temi kauzat tona dhe platformën tonë. Por do të jemi në opozit, nuk do të shkëmbejmë votat tona për një karrige, një detyri ose një ministri. Të kompromiset, le të themi. Nga ana tjetër, përsa edhe shpytja juaj që në fakt për të çuar pak dhe më thellë, a jemi në të aftë për bërë një politikë opozitare? Absolutisht që po. Në fakt, kjo klasë politike, si e madhe, si e djathtë, është komplet e konsumuar. Është konsumuar sepse i shohim të bafaquar ndoshta në televizor një tjetër duke bërë duke lëritur, pastaj gjysmë më vonë janë duke ulur bashkë në një restorant duke diskutuar, duke gjetur një zgjidhje tjetër, themi ose duke bërë një marrëveshje kësaj. E dim që janë të kompromentuar në aspektin politik dhe biznesit me njëri tjetrin, e dim që kanë bashkë investime dhe kanë interese përbashkëta ekonomike, dhe si e tillë nuk besojmë që kushdo që të jetë opozita e ardhshme do të ketë aftësinë e duhur e të nevojshme, atë që populli kërkon sot, duke nënvizuar sfidat që kemi, siç thash pak më parë, për të bërë një politikë të mirëfillt opozitare. Sfida është gati për ta bërë atë. Zoti Mema, duke mbetur te ky moment se është i rëndësishëm për të kuptuar edhe tek një moment kyç që në cilin ka mbetur le të themi 1/3 e kushtetutës që lidhet me reformën në drejtësi, ka mbetur bllokuar tek një ligji i vettingut, qofse shkojmë në 18 qershor në zgjedhje. Pra, do të nërkuptoj që ne nuk do ta kemi këtë ligj me këtë parlament dhe do të bi ju detyra duke uruar që të përfaqësoheni në parlament si opozit që të ngrini komisionet ato pjesën tuaj. Ju si e konsideroni këtë ligj dhe jeni të gatshëm nëse nesër jeni një forcë opozitare për ta votuar? Ne shikojmë ligjin për reformën e drejtësisë si të nevojshëm, domosdoshëm, por të pamjaftueshëm. Ne kemi pasur në 26 vitet e kaluara goxha reforma, njëra mbas tjetrës, të gjitha kanë dështuar. Dhe duhet të bëjmë pyetje vetë son, pse kanë dështuar këto reforma administrative. Edhe një për arsye kryesore është për shkak të gjendjes së kalbur të politikës ose të klasës politike. Nuk mund të kemi një reformë të mirëfillt ose rezultate të mirëfillta në drejtësi pa reformuar gjithashtu dhe klasën politike. Për këtë arsye, një prej risive që ofron sfide në fakt në këtë fushat politike në qershor është pikërisht oferta për një vetting politik. Pra jo thjesht për një vetting juridik, por për një vetting politik. Nëse themi reforma e drejtësisë mund të ofrojë pak stabilitet, nuk ofron demokraci. Dhe vetëm reforma në politik, vettingu politik i të gjithë krejve politikës, madje të bërë të detyrueshëm që nëse një parti politike dëshiron të mbështetet, si që të mbështetet të gjitha partit nga qytetarë shqiptarë me anë të taksave, ata gjithashtu do të kenë një politikë të brendshme demokratike. Pra, Zoti Mema, se kjo është pjesë tjetër e politikës, pra është më gjerë. Ligji i vettingut është konkret, nuk është shumë konkret. Pra thot grupe të mazhorancës dhe grupe të opozitës. Qofse nesër ju jeni grup i opozitës, e gjithë reforma ka nevojë për votën tuaj. A do ta jepni votën për të krijuar komisionet ad hoc? Kjo ishte pyetja. Ne do të japim votën për të dhe në fakt kërkojmë që edhe ato ligje që janë kaluar gjatë këtyre muajve të kaluar ku janë dobësuar në paraprirje të kalimit të ligjit disa prej aspekteve të reformës së drejtësisë të rishikohen sërish. Një prej tyre është edhe pamundësia për të rishikuar
themi gjykime të kaluara të bëra nga gjykatës të korruptuar, pra ne do ta rikthejmë atë përsëri në Parlamentin shqiptar, është domosdoshme ta bërë atë. Ne ndoshta do të shtrëngonim edhe pak më shumë aspektin e mbikëqyrjes nga ndërkombëtarët, se cili prej ndërkombëtarëve, do që ose Shtetet Bashkuara ose vendet e Evropës të ishin pjesë e këtyre komisioneve mbikëqyrëse, do ta zgjasin kohën e mbikëqyrjes nga 3 vjet ose sa është në 30 vjet nëse është e nevojshme, sepse faktori ndërkombëtar është i domosdoshëm në Shqipëri sot, brenda sigurisht parametrave kushtetues. Dua të kapim pak te ajo që thatë pak më parë, që ndoshta vettingu duhet të fillojë nga vetë figurat politike dhe më pas të shtrihet në masën e gjerë. Mungesa e vullnetit politike vën në dyshim vetë reformën? Patjetër, edhe ky ngërç politik që është sot, le të mos kemi në dyshim, nuk është vetëm PD-ja, në një formë që nuk e do këtë reformë. Politika në tërësi, mos do nuk është vetëm PD që nuk do reformë. Unë jam e bindur që edhe qeveria nuk e do këtë reformë, po u votua me 140 vota në parlament, dhe kjo është çik absurde. Është votuar me 140 vota në parlament, ndërkohë është bërë çdo përpjekje në vitin e kaluar. Ajo ka qenë thjesht në aspektin e PR, ka qenë thjesht një ushtrim në publicity, por ndërkohë është bërë çdo gjë për ta dobësuar dhe për të eliminuar disa prej aspekteve më të rëndësishme të kësaj reforme. Por mos implementimin e saj. Por mos implementimin ose për mos pasjen e mjaft dhëmbëve themi për të kafshuar aty ku është për të kafshuar. Do të kapin ndoshta 1 ose 2 qytetarë themi që janë të pambrojtur, por klasën politike e lë komplet të pa ekspozuar dhe pa prekur. Zoti Meva, doja të prekem meqense jemi drejt fundit një moment të rëndësishëm të fushatës suaj. Unë e kam dëgjuar zotin Bojaxhi, i cili luan me kartën e mos premtimit të vendeve të punës apo gjëra të tjera që 2 partitë e mëdha i kanë në gjën më të shtrenjtë që kanë premtimet, madje Rama nga 300.000 e çon në 220.000 premtimi tani për vendin e 300, i bëri 300. Gjithashtu dhe Basha premton pafund, po gjithsesi, duke qenë se ne jemi mësuar me këtë lloj fushate, pra ku premtohet dhe ju nuk e keni këtë, Mosvall, e keni menduar që është dhe risku në këtë mes? Ne mendojmë që gënjeshtra është risku më i madh që mund t'i ofrohet popullit shqiptar. Po. Dhe politika populiste është risku më i madh që mund t'i ofrohet popullit shqiptar. Sfida për Shqipërinë ofron të vërtetën, ofron drejtësinë dhe i rikthen iniciativën qytetarë shqiptar. Nuk është për një politik, nuk është për një parti politike të ofrojë vende pune. Okej, dakor, po bëj pak me cinizëm, se janë mësuar militantët në këtë vend të japin votën edhe për një vend pune. Jetojnë në një vend si Shqipëria ku nuk është aq emancipimi i shoqërisë, nuk është në atë nivel ku votat të mos jepet për një interes qoftë edhe personal. Ndaj ju pyes se keni menduar të vazhdojmë të trajtojmë popullin shqiptar si një fëmijë. Nëse vazhdojmë të trajtojmë popullin shqiptar si thjesht dikë që po pret bukën e gozën në parti politike, atëherë atë popull do të krijojmë dhe në fakt kjo është një problematikë kryesore të kësaj klase politike. Ka krijuar një varësi të mirëfillt ndaj klasës politike, jo ndaj shoqërisë, por ndaj klasës politike nga qytetarët. Për ne qytetari është sovran. Përgjegjësia e politikave publike, jo e partive, e politikave publike është për të krijuar kushte të tilla, të mirëfillta ekonomike, sociale dhe politike për të mundësuar që populli të derdhë djersën e ballët dhe ta fitojë djersën e ballët siç duhet. Për këtë arsye, ne ju inkurajojmë të shkoni në faqen tonë Sfida për Shqipërinë dhe aty mund të gjeni politika dhe platformën që na ofrojnë në lidhje me themi reformën e arsim, që kjo që ekziston sot është skëter, është diçka e pa pranueshme, reformën themi në administratën publike, siç thash më parë për vettingun, rikthimin e referendumit si një mjet të shprehjes së popullit për vullnetin e tij politik, jo vetëm nëpërmjet zgjedhjeve, por nëpërmjet ofertave të tilla, dhe sigurisht të politika ekonomike, që nga tatimore edhe në investime në rajon edhe më tej. Po, duke qenë po flasim për votën dhe për qytetarin, ndjeni të favorizuar nëse Partia Demokratike nuk merr pjesë në zgjedhje, çfarë ndodh me votën në këtë rast? Ne llogaritë tona e kemi bërë si thosh të pavarura nga këto lloj ndryshimesh. Në fakt ne hym këtu dhe thjesht është për të varur. Sigurisht që një elektorat si thua që nuk është përfaqësuar nga një forcë e madhe, do të shpërndahet, disa të qëndrojnë në shtëpi, disa të shpërndahen në forca ndryshme politike. Të marrë mendje që sfida gjithashtu për Shqipërinë do të përfitojë themi nga këto vota. Por kjo është e vërtetë për gjithë forcat e tjera politike. Ne mendojmë që përfundimisht populli shqiptar do të votojë alternativën që Sfida për Shqipërinë ofron për shkak të meritës së kësaj të këtyre platformave politike dhe ekonomike që unë sapo diskutova. Mirë, zoti Meva, unë të falenderoj që ishe i pranishëm, besoj të kemi mundësi që të ndajmë me mendimet të Sfidës edhe në kohën e fushatës, ju urojmë një fushatë të mbarë
dhe gjithsesi ju për ta mbyllur në Tiranë jeni kandidat besoj. Po, në qarkun e Tiranës. Okej, keni shpresë që do të përfaqësoheni apo njeriu Për mua në mënyrë individuale apo unë shpresa ime është që partia Sfida për Shqipërinë të përfaqësohet dhe populli shqiptar të përfaqësohet në parlament. Nëse emri i deputetësh me Ilir Mema ose jo nuk është e rëndësishme fare, ajo që është më e rëndësishme është që vullneti i popullit shqiptar të reflektohet në parlamentin shqiptar.